Се обиделе да го убија
atentar për pejgamber sallallahu alaihi wasallam i këndërska i do qiyam e vërejtë se nai luki nai korçliri ne pjatëri na isë në potin e muslimanit ti e moshëre vëjnë e në period o të historinë ata dhe reqat edhe mije ne më dojtë në pjatëri së muslimanit që skuqin e togo rezolucija i qëri në pjatëri samo të kostruqin në kudon a o to alem në pravi zë shko bide që Allah vizë e pëqetë kual vide si të ovi argument gjeri mire qovek od Kanada završen matematika i bogoslovija ne mu prostora ništa drugo osim da primi islam i od hristijanski misioner da stane islamski misioner.